Ich bin sehr da. Ich habe eine Tüte mit Mabe. Ich bin Le pjesa e kuzhinës, kabinetet e kuzhinës, pasticeris, bari, përpunimin plumrave dhe lavanderia që është në fund. Mirdita, si jeni? Mirë. Shef Naim Bashmili, është kuzhinjeri një nga më të mirët e kuzhinës tradicionale në Shqipëri dhe promovues i fort i degës hotelerisë në shkolla. Nxënësit që kemi këtu janë një pjesë e mirë, kanë qenë të gjithë në plazhe, në për hotelet të kanë punuar, në për restorante dhe kanë qenë mbështetje të turizmit dhe fluksit që ka pas këtë vit Shqipëri. Kushtet shumë mirë e vjeni, ha? Është nga investimet që qeveria ka bërë, i ka kthyr faqen, në këto 8 vjet i ka kthyr faqen shkollës. Unë mbar. Është pjesa e pasticerisë. Nxënësit, profesor Dex dhe Elin. Nxënësit janë duke bërë tiramisu. Çdo nxënës presupozohet të ketë vendin e vet punës, postin e vet punës. Punë mbar. Bëhen koktejle dhe pije të ndryshme. Arlin Cena është ishë nxënës i shkollës, sot kolegi jonë, është shembull suksesi. Punë mbar. Këtu është restoranti, ku nxënës e të mësojnë se si shtrohen tavolinat, si vjen lugët, thikat, pirojnë. Po, përshëndetje. Zysha Ida, është po rras suksesi, ishë në zënës e shkollës tonë. Vajzat janë pjesë e hotelerit turizmit, mësojnë të gjithë bazën, nga recepcionin, në shtrimin e tavolinave, në bar, në servirë dhe në kuzhinë. Urdroni. Aspekt dhe numrit, si e keni numrit dhe mi? Ate, numri është rrëth 1400, kemi pas një rritë për 8% nga vjetë, ka 1360 e ka qenë, kemi shkuar 1397, vajzat janë me rritje nga 124 dhe 136, kjo dhe për arsyet bursave që ka ofruar shteti, që... Rekuzime e keni bërë? Atëherë kemi pas... Në nëshërit kërkesa për me i kemi pas rekuzime në degë në programimit për arsyet të mesatares, sepse kërkohet një mesatare, është një degë që kërkohet një orizë mesatare më të lartë se sa e tjera, dhe kemi pas një rekuzim rrëth 3-4%. Po në po, vëndet i keni full? Po. Vëndet janë full. Me mendojmë që e armja do këtë nevoj dhe për një diçka shtesë për pjesën e klasave që mund të ushtrojnë pjesën mësim dhënës të përgjithshme. Njerë janë tre godina e verë që ishtë ande më ta më bëhet mësim dhënë të përgjithshme, godina e tre kaqe që një bëhet mësim dhënë të përgjithshme. Po nëzësit janë nga gjithë? Nga gjithë prefektura Qarku, i Qarku i Pasani, kemi pas në zënës nga Peshkopia dhe nga Dibre. Komitë e shkomitë i petologjivës. Kemi bërë konditin e vajzave, po presim që të bëjmë dhe konditin e djende. Është një projekt i mirë i fondit qytetar zhvillimit në fakt që po na rrisë dhe kapacitetet që duhet rajonale të vinë dhe nga Korçë dhe nga Kokradeci të shtohet numri i studentëve të cilët vinë këtu. Është pjesa e vim programit, po, konditin e financimit. Besojmë se brenda pranverës konditet
mendoj, bashkë me obligimin, me arretimin, në shpërën projekt shumë një mjetë në fondit, në konsultuar disa herë, edhe jemi optimist që në ofrimin e gjitha kushteve, është në qëndër qytetit, është të kishë në shkolla pedagogike, është ambiente shumë të mirë, në fakt që presim të i një pjesë janë bërë, por të bëhen të gjitha super moderne, të ndihë vetën si shpi. Ne në këtë shkollë kemi filluar dhe implementimin e sisteme duale, për të rritur kontinuitetin e bizneset, janë rreth 300 biznese. Janë rreth 300 biznese që bashkëpunojnë në shkollën dhe janë shumë prirura që t'i marrin nxënësit praktik, po ashtu kemi gjetur një bullnet mirë edhe për t'i paguar nxënësit, në mënyrë që ata në klasën e 13, pasi të regjistrohen, kanë mundësi që edhe të punojnë, të bëjnë 3 vite në biznes, 2 ditë teorike në shkollë dhe gjatë saj kohë të marrin edhe një pagesë po drejt. Ja, ato të mundin jo se dhe unë përpunizohen, në të ndryshme, përkatsisht në të sistemi dual është në pilotim të këtë elektroavë. Kemi pas një bashkëpunim mirë nga bizneset e elektroavëve, pambarësisht se janë biznese që janë individuale, por kemi jetë bashkëpunimi. Dhe në pjesën e portalit për raportimin në inspektoriatin e punës që do raportojnë për nxënësit që do punësohen, sepse mosha që kam nuk i lejnë të punojnë tetore, e kanë një orar më të reduktuar, gjithë biznesi ka qenë gatshëm për pjesën e bashkëpunimit me shkollën. Paralelisht ne po punojmë edhe për fondin, krijimin e fondit kombëtar të aftësimit profesional, ku po ndryshojmë ligjin e nxitjes sipas edhe kërkesës për të vendosur një kuotë që të shërbej për trajnimin si të stafe aktuale, po dhe angazhim kod detyrueshme dhe për angazhimin e nxënësve që do jenë pjesë e sistemit dual. Si duke shkollën? Shumë e mirë. Pse shumë e mirë për shumë? Ka gjitha kushtet që në bërë. Në fund fare e titë, për qëfar më bërë këtu? Për të lërë turizëm. Hoteli turizëm mbulon gjithë spektrin e pushës. Do një duke fillu bari, recepcioni, kuzhina, lavanderia, përgatitja e prumrave. Si të bëjmë mirë, po pse mos çarem? Kemi kushte shumë. Çarem mund të diversanti të pi vetëm. Ne kemi kafe të shëndetshme. Shumë diversanti mund të pi vetëm për gjithë me kafe. Për gjithë, hajde sa. Po ti para me gjirokastre, me gjirokastre një. Shumë të shtëmbume pas këtë dorë. Po pjesë në hotelin turizme në kuzhinës, bëmë dhe një bashkëpunim me kemi një kontratë për praktikat. Këtë gocë e të brosh? Në biznes me Rodafën, për të marë pjesë. Dhe më dhe në kush marë më hotelin turizme, praktikisht një gjithë zinxhirin. Gjithë zinxhirin. Duke fëllu servirja, bari, restoranti. Ti që do të bësh pastaj për shumë, në basin më rrësh? Për kushin, se për kushin. Shqe për kushin. Tu përfshirë dhe gujtë turistike, që e profilizohen për tre. Ajo që ka, ajo që është, lemi mi është që po thyët mentaliteti që ashtë në profesional është kategorijë të dytë dhe rapotojnë në fakt arsimi profesional është garanci absolute për pas një instrument në dorë fëmija që mos ngelet pa punë dhe tjetra që duhet me e përsërit vazhdimisht që ta marrin vesh gjithë sepse shumë kush nuk e ka të qartë është që kur shpon arsi profesional, duhet ka të ndullet dhe universitetit, po të dojtë shkoj universitet, është do në universitet, por ama ndryshe nga ta që shkoj në universitet, në arsi e përgjithshme. Ka edhe një zanat që edhe e përdor për të punuar gjatë universitetit, po edhe mund të përdor si bazë, në basë universitetit, për të bërë
si për marrën e vetë, etj, etj, është një ndryshim. Është një ndryshim i madh edhe për faktin që tani si për marrën e kuptojnë që nuk kanë shkojnë pa... Nuk kanë shkojnë pa punojnë së kvalifikuar, si kur i thoshim ne që... duhet punojnë së kvalifikuar, sepse punë ka punë specialist, dalë që ta figurat. Dhe në tale. Në kohë që si nga tjetër, nuk të kapin që në të që duhet të paguar, duhet paguar puna ashtu si shme i tonë dhe jo jo duke a heqër punësit e duke a dhënë veturës edhe jahtit. Që jo tani e nga kuptu dhe pagët janë rritë. Edhe nevoja për punën së kërkipuar është për alarmantën, është për gjitha dhe që hynë sot në aksin profesionale kanë sigur që sa për mbarojnë të gjenë punës. E shkolla ka 270 biznesët partnere, në cilat nëzënësit gjashtë një nëzënës, nga dhe i të dedikatë, të kërinë partijat profesionale. Edhe i pakurin, në majdhe i gjithë pakurin. Disa për biznesëve, si pas vlerësimit që kanë i paguajnë, por jo gjitha, prandaj ne po bëjmë këtë ndërhyrje që ti jesh detyrueshme pagesa për të gjithë bizneset që bën praktikën. Një ndërhyrje thelbësore që kemi bërë në cilësinë është dhe rritja e pagave dhe ne patëm një rritje akoma më të madhe për mësuesit kulturës personale. Vi nga pjesë e biznesit duke punuar gjithë jetën në Korbet, po ktheva në Shqipëri, në Gjergji, shumë vite. Dhe kur kemi ardhur atë më vërtet kam qarë kur erdha, por unë të të falenderoj sinqerisht. Një për situatë që vetëm jenë duke përmisuar, së duke filluar që nga ambjente shkollës, unë kisha mbaruar një shkollë të mesme të kanitje. Dhe erdhe rjo këtëve hotelërisë duke qenë e fushës atje që punova dhe kisha pofuës e të gjitha gati. Vi këtu dhe filloj shkollë natën, po të lërë turistin dhe mbaroj në fushë. Dhe ndërko është jatë atë eksperiencën time. Kushtet ku kam qënë, kam qënë vërtet për të arrukesh. Por, ka nërë gjithë më vetë në duke u përmisuar. Jam një shëmbull për këto fëmi, për këto nëzëmës, sepse ndoj njërë jetë në ahetë shumë poshtë për ngrihim, dhe falim drejt Zotit, dhe mundohem që edhe këtyre nëzëmë të tja diska. Tregu i punës, i kërkon shumë, jashtë mase. Gjithë mund të vinë zënë se të është duham të guzhim, unë i them hotelleri të turisëm. Kërështë kërështë nga i përkane, në të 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 në është në vërtet për të instruktorë, kemi të fyrë pajtën arsimin profesional. Sepse mentaliteti ka qenë shumë jo i mirë. Nuk duhet në fanë të pejtë, jo, jo i mirë. Sot për shokë të ndryshimi të këprindrit, mentaliteti të këprindrit, dhe isa po në afrojnë në zënës me cilësi, nga klasat e nëndë, që vimë mesatare, cilës në edhe kemi klasa që kemi mesatare nga nëndë dhe nëndjetë, këtë tipu, këtë teknologjia informacionit, janë klasa që ka mesatare nga nëndë dhe nëndjetë. Dhe është me vërtet për tu admiru, pra është gjitha nga investimet që janë bërë. Është edhe faktori i rritjes ekonomike që ekonomia rritën dhe nevojat për punonjës kualifikume edhe në fushën e teknologjisë nevoja është e jashtëzakonshme, plus që tani kanë filluar shumë ta prekin vetë atë që thoshim ne para ca vitesh që me aftësi në teknologji ti s'ka nevojë fare të vizesh nga shtëpia edhe ti punësosh në shtetit edhe merr paga që janë shumë të larta në varësi të asaj që ofron. Tani ne mund të provojmë edhe janë 7-9 vjeç, 8-9 vjeç, 10-9 vjeç që i kanë pagat sa një familja bashkë edhe më shumë se të familja. Më bërë në familja, më bërë e shkojnë, dhe... Edhe ka shërbërë shumë për një njësër edhe hapja hoteleve në Kesyri, në fakt se për një pjesë edhe në zënësëve shkojnë bëjnë praktikën për hotelet e mjera, edhe marrë një tjetër kulturë, fakt.
dhe seri që vim nga praktika apo nga vera, nga sezoni veror, për shumë, vazhdojmë akoma këtë vit, kemi pas një mbështetje që kemi dhënë një mbështetje shumë fort zonës Kavajës, me pjesën e nxënësit të tonë, por edhe atyre që kanë mbaruar shkollën. Këtë vit kemi pas kërkesa dhe për klasat e tjera, për vitet e para. Pavarësisht se ishte diçka e pamundur sepse 15 pjesë s'kan marrë bazën, por kemi pas kërkesa për klasat e tjera. Pra, do të vinë ndjenjë të shumë punosh. Ha, i dadë vi fillim. Ne kemi një mesatare rreth 80% fusoshmërisë në degën e hotelerit turizmi dhe mbi 60% e tyre punsojnë që në bankat e shkollës, pra pa mbaruar edhe ciklin 4 vjeçar. Dhe diçka shumë për të vlerësuar këto 2 vjet e fundit në anketimet që bëjmë, gjurmimet që bëjmë për nxënësit që përfundojnë arsimin profesional, është dhe dyfishimi i nxënësve që marrin paga mbi 1 milion lekë. Pra kemi një rritje të lartë te kjo fash dhe dal nga dal bizneset po e kuptojnë që duhet dhe t'i paguajnë dhe kjo na ka lehtësuar dhe punën për partneritetet me ta. Është luftë e madhe për krah punën në gjithë Evropën edhe nuk kanë ku shkojnë. Ndryshe gjithë ato investime ju mbeten në ajër sepse pa u ndryshu mentaliteti që kapitali njerëzor që ti ke brenda mureve është gjëja më e rëndësishme dhe aty nuk duhet kursesh, në kohë që mentaliteti i trashëguar është vër mermere, vër abazhure, vër perdet, shtrejnda, e vërit gjitha, okej, okay, shumë mirë, po në fund, në qofë se këto bëhen në dëmë të atyre që të mbajnë hapur hotelin dhe të mbajnë lezut drita dhe të garantojnë gjinë barbajtjen, investimi shkëndohet. Që kjo gjë po kuptohet për ditë dhe fakte e kuptohet që po bëtë të mund me të bëhet. Për të mira, gëzuar, shëndet, sukses edhe familjerisht. Falë gjithë rëmësive, gjithë këtyre prioriteteve që është dhëmë, do me thënë shkollës, kemi zonë s'ka që të mirë, unë mund të flasë shumë për shkollën, po jam dhe për një kësa shkollë. Nëse për fëmën e parë nuk zjodha të asilja, sepse dhe të s'kisha qartë i ofroja, dhe vjetë kam qënë i takim me ju, sepse djali më kam marrë medalin e arit për jush, i dyti është këtu, sot dhe... Por nuk u folë për degën, akoma në termo hidraulik. Si familje, si prindër zjodhëm këtë drejtim, sepse është një nga prioritetet apo shikoj... Dhe shikë e se të shumë i tu për të marrë me të mirë, për të marrë... Jo, jo, absolutisht. Për të dhënë një profesion, për qënë... Do më dhëmë... Për të marrë me të keshë. Jemi një familje që kemi inxhinjerë në familje, do më shoj që është inxhinjerë në profesion, shu që me ca logarie, me ca ullumtime, duke parë të tregu nevojat, zjodhëm që zjedi do më dhëmë të studion në termo hidraulik, panele gjelore që ne ofrojmë në shkollë. Shu që zotu e ka me shef, mos i fika, këtë vit ka filluar edhe në për bizneset të shkoj që shkoj nga pak, sepse është në klasë 11. Kushtë të vendon është një mrekulli shkolla sot, në në kushtet kur jemi dhe çfarë do, plus për ne pastaj me këtë ditën e pagave tani së fundmi, më thonë nëse dikur e ka menduar largimi nga arsimi sot, absolutisht jo. U këthujen ke pagat, se... do vetëm një minut ju kujtoj që ju e një mësus edhe për t'ju mësuar këtyre nxënësve që ata në tregun e punës të kontraktojnë plotësisht pagën e tyre, të mos bien prej asnjë lloj informaliteti apo abuzimi me pagën, sepse kemi shumë nevojë për kontribute reale të pagës cilësore që ata do marrin, por kontribute të vërteta. Pra duhet t'i edukojmë edhe në aspektin e drejtave të tyre dhe të efektet që vinë nëse këto drejta sot shkelen, nesër pension, e nesër për ju, pra për gjithë skemën e pensionit. Ka shumë rëndësi pjesa që këto pagat larta ju po përmendni, në shtetet janë garantuara detyrimet, kurse në privat ne duhet punojmë më shumë që ti arrijmë dhe ti mbrojmë që ti kemi. Jo, është besoj unë që rruga më e thjeshtë për t'ja u thënë të gjithë dhe për ta kuptuar të gjithë është që kur pranojnë të bashkëpunojnë me një skemarës në shkeljet ligjit dhe të deklarohet një pagë me ullët dhe një pjesë tjetër të meret në ndorë për të mos paguar sigurimet shoqërore, faktikisht
i japin sipërmarrësit mundësinë që padrejtësisht të marri nga pensioni i gjyshit dhe gjyshes. Kjo është ky shteti. Sepse ai sigurimi shoqëror aty që secili e paguan për pensionin e vet, kur dalin në pension. Dhe që shumë kujt i duket si një gjë që nuk do ndodhi kurrë, se sa të dalim në pension, por e madhe fort. Në fakt është pjesa që aktualisht shkon në arkën e sigurimit shoqërore dhe përdoret për të paguar pensionet e gjyshëve. Siç kur t'i vi radha atyre që të paguajnë sot sigurimet, që t'jenë pensionist, do jenë të tjerët që janë në punë që të paguajnë për ta. Dhe në këtë pikë duhet me pas shumë në tepër vetdije dhe duhet me vënë barikadën aty që çfarë më jep, lutem shumë shënoje këtu, edhe unë dua pagën të plot të pastër me sigurinë shoqërore brenda dhe shëndetësore, si të ndryshe. Pastaj është e kohë të themi që rritini pensionin gjyshit, rritini pensionin gjyshes, sepse rritja e pensionin gjyshit dhe gjyshes lidhet në ratë parë me sa të gjithë bashkë kontribojnë që e pension të rritet për mes sigurinë shoqërore. Ajo aty është baza, si rritet, rritet si. Sepse, ndërkohë, varianti tjetër është që të paguash edhe më shumë nga taksat, gjë që ne e bëjmë aktualisht sot, faktikisht. Sepse arka e sigurisë shoqërore nuk e mbulon. Nuk e mbulon shpenzimin për pagesën e pensioneve aktualisht. Për kundrazi, ka një deficit goxha dramatik. Dhe ne sigurisht e paguajmë me taksat. Po tani të vazhdo të shtosh pagesën e taksat dhe të bësh që njerëzit të cilët paguajnë edhe taksa, paguajnë dhe sigurime shoqërore, të mos marrin nga pagesa e taksave, të gjitha ato që ata meritojnë, në aspektin e shumë shërbimeve, sepse duhet mbushur gropa që e lënë hapur disa të tjerë që nuk paguajnë taksat me aftushëm, dhe i ikin dhe taksave, i ikin dhe sigurime shoqërore, i ikin dhe sigurime shoqërore, kjo është padrejtësi shumë. Dhe deklarimi i këtyre pagave në ndërmarje të caktuara që vendosin 400 euro në pagës minimale edhe për një punonjës zakonshëm, edhe për një shef 400 euro në mënyrën më të pacit, është haptazi kriminal. Edhe ne do marrim masa shumë forta për këtë, po në të gjitha raste kjo duhet të jetë koshiencë shoqërore dhe duhet që të gjithë të marrin pjesën të betejë në mënyrë që ky vend të bëhet më i mirë. Dhe që edhe më të moshuarit të kenë pjesën e tyre të rritjes ekonomike në xhepin e tyre. Gjithsesi në krahasim me ndajminis, situata është konkret tjetër, sidomos për pjesën e atyre që dalin pension pas reformës parë që kemi bërë. Dhe me pagën mesatare të mësuesve sot 950 euro e lanë mesatare të mësuesve sot në Shqipëri, është një bak dinjitoze, natyrisht që duhet rritur më tutje dhe arrisim më tutje pa tjetër. Por është në radhë parë rezultat i rritjes ekonomike. I rritjes së mundësive, sepse nuk është tjetë që është dëshira, si por rrisim parë. Është që është tjetë mundësish, dhe ne kemi zgjeruar mundësit. Tani, sfida kryesore është zgjerimi i mundësis për pensionistë, që është pjesa më e vështirë. Se ka njerëz që thonë, po ja, pse ja i rrisin paga, ulja një paga deputetve, shtoja një, shto një pensione. Dhe kjo është një logik që në duke të shumë si drejtë, se në fund fundit, në zinjën s'kam përru që vjetën, deputetat gjithse si. Po, janë 120 deputet, janë 700.000 pensionistë. Sikur, po, sikur doon që të bësh atë që këta që flasim pa përdogari dhe pa pasu gjëndorë dhe nga gjëvinjës të kemë e gjëndorë, doon të shërëtisin gjithë miletin që shiko se këta tjerë nuk pa,
sikur të gjitha pagat që ka Republika e Shqipëris të marrësh edhe ti ulësh, prap, kjo nuk e kompenson grop më të nevojën për pagesën e sigurisë shoqërore. Janë 700.000. Janë 120. Janë edhe më shumë, 800.000 gati. Po, bazën duke pas parasysh edhe që një pjesë nuk janë këtu etj. Etj. Plus që një pjesë gjithsesi kanë marrë një kanë intencion më të mirë. Sot. Unë ambarë. Si është dhe kuzhinjeri i parë i Perlës Bukurecë në Belësh. Kemi në suksesi dhe kemi pjesë të shkollës. Punë mbarë. Ku është lavanderia? Nikita. Pëzysh, pëzysh Mirela Pallhysa. Tu bëhet procesi i larjes dhe i tharjes. Nga robaqepsit më të vjetër dhe në pasan. Si jeni? Ku ekspozohen pjesa e kostumeve tjepjes, projekteve që kemi për të ndryshme, kemi pas projekte dhe veshje tradicionale dhe të barë dhe për restorante. Ky është nga kabinetet termohidraulikës. Si jeni? Profesor Adrian Sharkin, së pinë. Një asur, Gjermos, tu bëhet komplet pjesa e sisteme në ngrokes dhe të ftokes. Kaldaja dhe imitimi në ngrokes poshtë dhe lartë në përmë në mërë. Përmë në mërë. Quna? Profesor Kritoni. Përmë në mërë. Në sistemi si shkollës tonë. Kolegi Joni sot. Këto janë ishujt, ku në zënë si bëjnë gjithë montimet. Se si bëhet një montimi në shtrimit të fajiseve dhe të tualeteve, të cëve dhe të gjitha. Kuna ma të ku është pjesa e elektroautit, ku është me klasa e sistemi dual, Armand Leksi, shefi bazës, Profesor Astriti. Këto janë klasa e sistemi dual, të cilët do jenë lidhën kontrata dhe do jenë 3 ditë në punë dhe 2 ditë në shkollë. 3 ditë në biznes dhe 2 ditë në shkollë. Puna margjuna, bravo. Këto janë një shujtë ku bëhet pjesa e kontrolë, simulimi. Përshëndetje. Kënë më bërë.